Faleminderit nënkryetore, çështja e qirë dhe u diskutua shumë gjatë. Po si qeveri dhe si lëvizjeve të vendosje, kemi premtuar ndërtimin e 160 qirëve, sepse këto janë nevojat për të rritur përfshirjen e fëmijëve tanë në edukimin e hershëm. Në momentin që i kemi planifiku këto qirëve, ndonë se ju kemi njohur, me gjitha to, ka qenë vështirë imagjinueshme që kryetarë të komunave, që subjekte politike, do të bojkotojnë ndërtimin e këtyre qirëve, vetëm për të thënë se lëvizja nuk po realizon premtimin e vetë. Dhe në këtë pikë, po ju përmendi, me qenë se adresoj kryetari i grupit parlamentar të LDK-s, po ju përmendi vetëm rasti në komunën e Prishtinës. Nga komuna e Prishtinës, me të marë mandatin LDK-ja, unë personalisht kam qenë në komunë të Prishtinës dhe ju kam kërkuar që të identifikojnë lokacionet për ndërtimin e qirëve. Për i referohem vetëm një rasti, qirdja të medresja. Kemi pranuar kërkesën në vitin 2022, me njëherë kemi fillu procedurat, kemi vendos gur themelin, dhe ndonë se në letrën e parë kërkesën formale që e kemi pranuar në atë ko, nga drejtoresha e arsimit që vinte nga PDK-ja, është thënë që mungon leja ndërtimit, na është garantuar me shkresën formale që e kanë dërguar me 21.2.2022, që shumë shpejt do sigurojnë lejen e ndërtimit. Kemi vendos gur themelin dhe kemi prit më shumë se 2 vite në takime dhe kërkesat të një pasnjëshme që të na sigurohet leja e ndërtimit në mënyrë që të mund të investohet në qirdhe. Kemi dërguar letër formale me 8.2.2024, ishtë drejtoreshës arsimit, 2 të fundit për i përmendi, Johanna Lushakut, ku i kemi kërkuar që të na siguroj lejen e ndërtimit në mënyrë që të mund të ndërtohet qirdhja në medrese. Nuk... Regjia, ja mund të një ta përfundoj fjallën. Ka pas asë një reagim në këtë drejtim. I kemi dërguar letër formale për sëri, kryetarit të komunës, me 17.5.2024 për parim rëmës, dhe këto janë letrat të protokoluara, ku edhe mediat mund të kenë qasje, që të silet leja ndërtimit për të vazhduar me punë në lagjen me drejse aty për të ndërtuar qirdhen. Pra më shumë se 2 vite është dashur të pritur për një leje të ndërtimit për qirdhen në lagjen me drejse. Me gjitha të, për informatin tuaj, dhe problemet e tila kemi gjitha ndej në së cilën për i komunave. Për kundër kësaj, ne kemi investuar dhe po investojmë në 64 qirdhe. I kemi 14 qirdhe tashmë të përfunduara dhe të adoptuara, i kemi 38 në proces të ndërtimit dhe janë 12 qirdhe në proces të prokurimit. Në këtë pikë, vetëm po ju japi 2 shifra. Prej vitit 2003 deri në vitin 2020... Ministre, okay, në rregull, vetëm të lutem e përfundon. Po. Prej vitit 2003 deri në vitin 2021 Ministria e Arsimit ka ndërtuar vetëm 4 qirdhe. 18 vjet 4 qirdhe. Për periudhën prej më pak se 4 viteve jemi duke investuar në 64 qirdhe. Dhe vetëm në këtë mandat rritja e përfshirjes së fëmijëve në edukimin e hershëm është për 50.4% sipas statistikave zyrtare. Dhe përkundër vështirësive që i kemi, do të vazhdojmë të ndërtojmë qirdhet për fëmijët tanë, pa marrë parasysh se po hasim në pengesa të vazhdueshme nga ana juaj.